Videot më të mira për jetën dhe shëndetin i gjeni në kanalin ton në YouTube. Bëni subscribe për të mos humbu videot më të reja. Keni këmbë të ftohta, zbuloni shenjat e problemeve shëndetësore. Shumë prej nesh e kanë provuar të paktën një herë në jetë ndjesinë e të pasurit këmbët akull. Ndryshimet në temperaturën e gjymtyrëve, shëndeti dhe stili i jetesës janë disa prej shkaktarëve kryesor të akullmajës në këmbë. Disa nga shkaqet mjekësore të këmbëve të ftohta, por edhe kura natyrale për më shumë gëhtësi. Cilët janë shkaktarët e acarit në këmbë? Ndjesia e të ftohtit në këmbë është një nga reagimet normale të trupit ndaj temperaturave të ulta. Kur trupi futet në një zonë të ftohtë, enët e gjakut në këmbë dhe duar shtëngohen, duke pakësuar qarkullimin e gjakut në këtë zonë. Këmbët dhe duart ndodhen shumë larg nga organet jetësore. Ndaj një qarkullim i pakët i gjakut drejt tyre ruan ngrohtësinë dhe qarkullimin në zonat më të rëndësishme. Me kalimin e kohës, qarkullimi i mangët i gjakut shkakton mungesën të oksigjenit, gjë që shkakton mavijosjen e gishtave. Zakonisht, një simptom e tillë është e përkohshme dhe trupi nis e ngrohet sërish në çdo cep. Megjithatë, ka njerëz që kur ekspozohen në temperatura të ftohta ose tepër të larta apo përballen me shumë stres, vuajnë nga një qarkullim i kufizuar i gjakut. Kjo shkakton mpirje të gishtave të duarve dhe këmbëve. Roli i stresit dhe ankthit. Stresi dhe ankthi janë gjithashtu fajtor të këtij problemi. Një nga kundërpërgjigjet më natyrale të trupit ndaj stresit apo nervozizmit është të lëshojë më shumë adrenalinë në gjak. Ajo shkakton enët periferike të gjakut të shtërngohen. Një gjë e tillë e bën të vështirë furnizimin me gjak në zonat ekstreme. Problemet me qarkullimin. Qarkullimi jo i rregullt i gjakut shkakton ftoje të përsëritur të këmbëve të duarve. Qarkullimi problematik vjen si pasojë e një jete sedentare ose qëndrimi ulur për shumë kohë. Duhampirja gjithashtu shkakton vështirësi për gjakun, që të arrijë në çdo zonë të trupit. Kjo është arsyeja pse njerëzit që pinë duhan ankohen se kanë ftohtë nga këmbët dhe duart. Anemia. Në disa raste, anemia manifestohet edhe me ftoje të këmbëve. Kjo sëmundje shfaqet me mungesë të sasive së duhur të ruazave të kuqe të gjakut. Kur mungon hekuri, vitamina B12, folati ose ka probleme me veshkat. Diabeti. Njerëzit që vuajnë nga diabeti janë të rrezikuar nga probleme me qarkullimin e gjakut dhe ankohen shpesh për këmbët ose duar të ftohta. Mungesa e sheqerit në gjak shkakton ftoje të këmbëve. Shkaktar të tjerë. Ftoja e këmbëve dhe duarve mund të shkaktohet edhe nga çrregullime nervore apo tiroidja dhe mungesa e hormoneve që ndikon në çdo këmbë të organizmit. Kurat natyrale kundër gjymtyrëve të ftohta. Lëvizjet. Lëvizja është një nga mënyrat më të lehta për të ngrohur trupin dhe rikthyer qarkullimin e gjakut nga dhe drejt këmbëve. Kryeni aktivitet fizik të shpesht që t'ju ngrohet trupin. Vishuni mirë dhe me çorape të ngrohta. Bëni banjë të ngrohtë për këmbët për 10 deri në 15 minuta. Mbani një borsë ose një shishe me ujë të ngrohtë tek këmbët. Konsultohuni me mjekun në rast se përjetoni plagështi. Rënje në peshë, temperaturë, dhimbje kyçesh, gishtash, njolla në lëkurë. Nëse ju ndjeni se gishtat i keni të ftohtë, por në prekje ato janë në temperaturë normale, atëherë vizitoni tek mjeku, sepse kjo është një tregues i një dëmtimi nervor.